Luani, puna. Inspirimet nuk do t'ju mungojnë, vetëm nëse duhet të merrni iniciativë dhe sukses të avancimit të cilat do t'jenë para jush. Do t'keni vullnet të bëni diçka krejtësisht të re dhe në këtë mënyrë do të kënaqni kolegët dhe prorët tuaj. Mirë po, për shpërblim monetar do të detyroheni të prisni. Luanët e papunësuar do mund që të zgjedhin oraret dhe ofertat të cilat do t'jenë deri diku të shpejta, të cilat do të fillojnë të arrijnë. Shëndeti, do t'jeni plotësisht të shëndetshëm. Nga fundi i muajit, angazhoni më shumë rreth imunitetit, janë të mundshme dhe ftohjet. Dashuria, fillimi i muajit do të sjellë takime shumë interesante. Nëse tashmë jeni në lidhje apo i martuar, kushtoni pak më shumë kohë dhe me dashurinë ndaj njëri tjetrit, sepse dashuria do të lulëzojë sikur në fillim.